Мислам и Димрит дефинитивно што Штина мое преферуар, Штина мое дошол кур гјита тато цилет е дуан спортин и скијимит. Дhe пикарисht në këtë Stin, Federata e Skejtarëve të Kosovës, unë them që ka më së shumti punë dhe angazhime në kuptimin që gjithçka bëhet në teren, ndoshta të gjitha planet që realizohen, organizohen gjatë vitit, vihen në jetë pikërisht në këtë kohë. Dhe për të folur për aktivitetet, angazhimet, për potencialin që kanë pistat e Kosovës për skijim, ne kemi kënaqësinë që sotme ne kemi në studio sekretarin e përgjithshëm të Federatës Skejtare të Kosovës, zotrin Selim Aluku. Selim, faleminderit që je sot me ne. Atëherë, jemi në fillim të 2019-s, dhe unë do të doja që këtë bisedë ta fillani me sukseset që keni pasur gjatë vitit që po lëm pas, sepse këto që do të ngjajnë gjatë këtij viti pritet të ndodhen, por të flasim për sukseset më të mëdha. Pash një numër të madh emrash të skitarëve dhe skitarëve nga Kosova, dikush në vendin e tretë, dikush në vendin e parë, dikush në vendin e dytë. Kështu që nuk përzgjodha një emër konkret në mënyrë që të mos u hyjmë bashkë të tjerëve. Do doja që të flasim për sukseset që keni pasur gjatë periudhës së vitit kaluar. Atëherë do të me i fillu sukseset, muj me titullu dhe të parin sukses pjesëmarrën e parë në lojrat olimpike dimërore, dhe të që kanë qenë në Pyeongchang të organizuar atë Koreja e Jugut, aty dhe të një histori për vendin tonë, për asë që është pjesëmarrja e parë për vendin tonë, dhe kemi pas fatë që vetëm e një me garus me konkurua si me garu në atë event, po ka qenë po ashtu fatë që kemi garu në 5 disiplinat, skijimit alpik, do të të gjitha disiplinat e skijimit alpik i kemi prek, 5 herë kemi dalë në ato shtiqe dhe kemi pas rezultate solide, saj përket do të të konkurences dhe njërës së zhvillimit të gara. Më pas ka pasur një mëri gara shtë tjera të cilat janë realizuar në për Evropë, në cilat ka pasur suksese skijatare ta? Do të të ne vazhdimisht i përcjellim edhe gara ndërkombëtare, cilat pashtu e mbrin ose garust arrin që ta marrin atë kuotën olimpike, në njërë që të marrin pjesë në garat me renomej botërore, si që kemi këtë vitë. Që të mbledhin pi? Po, do të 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 mbledhin kuotën, do të të normën olimpike, që ujmë, dhe kështu së fund me kemi pas gjatë fillimit të saj sezone, do të kemi pas ekipën tonë që ka qenë në Turqi për një javë që ka qëndru atje edhe në fazë përgatitore, po pashtu do pjesëmarrjen në gara ndërkombëtare të FIS-it, ku Faton Shurdhaj ka arritur që dy herë të rendit në pozitën e tretë, do të në këto gara në disiplinën e slalomit. Do të duhet të flasim pak për përfaqësuesen e Kosovës për kategoritë e vjetra. Është njëra prej kategorive më aktive të Federatës së Skejtarëve të Kosovës, ndo të toja janë më frymëzuesit për ne të rinjët nëse duham që të merremi me këtë sport. Veç kam filluar përgatitjet e tyre për përfaqësimin e Kosovës në përgara të ndryshme ndërkombëtare. Po, do të të kjo kategori ka fillu përgatitjet qysh prej sezonës verës, dhe të ne vazhdimisht e kem punën, nuk do është që përfundojmë në gjatë sezonës dimrit, po edhe gjatë sezonës verës e kem punën. Është një punë në vazhdimësi që e bojmë, do të të edhe kjo kategori ka fillu përgatitjet fillimisht në Austri, pastaj do të të kemi kalu në Turqi, ta shpesim që ta kemi një përgatitje tjetër për para pjesëmarës, që do të të kjo kategori është duke përgatit specifikisht për kampionatin botëror, që do të zhvillohet në Suedi në are prej do të të prej datës 4 shkurt deri më 17 shkurt. Kjo është eventi maj marë në sportin e skimit që ndodhë, dhe këto e kemi synim që ne të paracitimi me sajë ma shumë garusë dhe të kemi rezultate sa më të mirë në kërë. Përmendit që përfaqësuesja e Kosovës në pjesën e parë të themi të kësaj sezone ka pasur përveç pjesëmarrjes edhe ushtrime në Turqi, por sigurisht kjo nuk ka qenë vetëm njëri prej aktiviteteve të shumta që keni në këtë kohë me përfaqësuesen. Do të thotë përfaqësuesja është më shumë e fokusuar në bjesht ose në akullnoja, gëlqerë që i quajmë. Do të thotë ato ofrojnë kushte më të mira dhe më të barabarta me terrenin që ata do të ballafaqohen kur shkojnë në kampionat botëror. Këto e kemë synim, po është pak një ngjecje ose me thonë një pengesë çështja financiare të cilën nisi si Federatë Ballafaqumi, për shkak që sporti i skijimit është sport mjaft i shtrejtë. Po, edhe do të thotë edhe përgatitjet kushtojnë shumë. Ne kemi në përfaqësuesit do të thotë i kemi nga 5 garues të dy gjinive dhe kështu kemi një bord mjaft të madhe, po vullneti i madh i udhëheqësisë së federatës, po ashtu dhe i sportistëve dhe familjeve tyre bën që ne me mujt me funksionu si federatë edhe në këto kushte. Përmende vendet të tjera që nuk janë Kosova, që janë shumë përshtatshme për me bë këto ushtrime që janë të nevojshme për skejtarët tonë. Po të flasim pak për Kosovën, për mundësitë që na i ofron për të realizuar këtë lloj sporti. Nes, do të të ka ona e resurseve, kemi shumë fatë që i kemi këtu bjeshkë. Do të të e kemi një natyrë shumë pasër me shtigjet të cilat ne mund të shqyzojmë për sportin skijimit.
po sporti I skijimit nuk e don vetëm e pas resursin fizik, po don edhe shumë punë. Do thotë për me u përgatit një shteg në atë cilësi që me pas gara ndërkombëtare ose me pas një cilësi mirë të garuesve, do thotë duhet shumë punë. Ne si federat mundohemi që gjithmonë autoritetin tonë që e kemi ndaj qendrave të skijimit në bashkëpunim me to ta rrisim atë cilësi. Po edhe ato ballafaqohen me probleme financiare, sidomos nga njëherë është edhe çështja politike e përfshirë sidomos në Brezovisë, në gjendën e skijimit në Brezovisë. Po era e fundit që ju patët një reagim dhe më pas sikur ndodhi që fjala ju ajo dëgjua mirë dhe filluan që të përmisoheshin ato pistat e skijimit. Kjo për shkak borë sigurisht. Po, do thotë rreshtet e mëdha të borës e bllokojnë, do thotë gjithmonë një qendër skijimit, po tash ka fat që do thotë rrugën deri në qendër skijim për flasim pikërisht për Brezovisën. Ka do thotë Ministria për Infrastrukturë që e ka marrë në mbikëqyrje, po qendra e skijimit prapë se prapë do të thotë shkelja, po flasim sa I përket shkeljes së terrenit ose ngjeshjes, do të thotë ne prapë mundohemi që ta kemi një influencë te qendra që I rrim gati që ajo të shkilet ditë për ditë, për shkak që ajo mbundson një skem më të sigurt për gjithë, qoftë për garuesit apo edhe për turistët ose vetëm ata që dalin për rekreacion. Do të thotë ajo mundson një siguri më të madhe pa lëndime gjatë skimit që e bojnë ata. Do të flasim pakës më vonë për këtë pjesë sepse është shumë e rëndësishme ç'është e vërteta, por do doja të mbesim prapë tek terrenet që kemi në Kosovë. Përmendëm Brezovicën, ka pasur fatin të shon nga afër piston në Boge, por edhe atë në Prod. Boga dhe Brodi janë të themi, po themi një tjetër këngë në krahasim me Brezovicën, por që edhe këto vende kanë një potencial të madh për zhvillimin edhe të motem të skijetaris në këto pjesë. Po, është e vërtet, do të thotë edhe këto dy qendra janë me renome, si do të thotë Boga ka një traditë të madhe të skijimit, por Brodi si një qendër e re, ajo ka resurset mira që do të thotë qendra e skijimit atje është duke u mundu mi shfrytzu maksimalisht, dhe janë të e bua dhe ata një punë të madhe, dhe kemi fatë do të thotë që punën që ata po e bojnë, edhe ne si federat në ato kapacitetet që I kemë, jem duke e shpagu në atë mënyrë punën e tyre që jem duke e bërë, për shkak që atje tash I kemi tri shtigje të homologuara, do thotë me licencën ndërkombëtare, që na mundson të bëjmë organizimin e garën ndërkombëtare në ato shtigje. Do thotë që është një ndër objektivat. Një arritje tjetër kjo. A mund të themi kështu që për të mësuar me qenë tamam një skijatore se skijatore e mirë, do duhet fillonim në Brod, kalonim pak në Bogë, më atë ditë vinim në Brezovicë. Po, është Brodi do thotë I ka pisat pak më të lehta, sidomos për mësim është e mirë. Edhe pikërisht klubet, edhe po ashtu edhe do të thotë tjerët që dojnë me mësu e frekuentojnë atë qendër më shumë. Edhe pse Brodi e ka prap I ka pistat e zeza që quajmë. Po, çfarë pjesë po kërkojmë? Do të thotë edhe pse Brodi ka po ashtu pistat e zeza ose më të rrezikshme që ne I quajmë. Po sepse janë ato bjeshtet të pisura që ditë janë shumë të rrezikshme. Po prap se prap do të thotë ka një larmshmëri të madhe që ofron do të thotë edhe për me mësu, kështu që do të thotë kushdo që është filestar është mirë me fillu atje, po ashtu edhe Boga nuk është diçka shumë e vështirë, por vetëm me një pjerësi pak më të madhe se sa Brodi që ka. Kam pasur mundësi që në Bog të shoh organizimet të federatës suaj kryesisht me më të vegjlit. Po, do të thotë terreni që është aty në Boge më së shumti do të plotëson kushtet për kategoritë e reja. Për atë edhe ne çdo ose më thënë maksimalisht çdo event që e kemi për kategoritë e reja mundohemi që me pas në atë event po ashtu edhe me do të thotë me kombinu edhe me terrene të tjera. Ne edhe këtë sezon do të thotë kemi garën hapse që e bëjmë në Boge që është këtë vikend me datë 12-13, është kupa memoriale Hajrush Demaj që do të thotë organizohet në nder të ish kryetarit të Federatës së Skijimit ose profesor Hajrush Demës. Atje do thotë ne e bëjmë hapin e çdo sezoni dhe pastaj vazhdojmë mbas kalendarit gara me aktivitetet tona. E qartë. Do doja të mbesim edhe pak tek më të vegjëlit. Unë e shoh që interesimi I tyre për të marrë, për ta mësuar më mirë këtë sport është I madh. Por që kam vërejtur një farë të themi më dyshet prindërve nëse do duhet t'i lejonin apo jo, e para për shkak të sigurisë së fëmijëve, por edhe për shkak të asaj anës buxhetore të cilën veç e përmendëm më parë. Cili është interesimi që prindërit, por njëjtën kohë dhe fëmijët, sepse pa miratimin e tyre, ata nuk mund të bëjnë një sport të tillë, për qenë pjesë e federatës, për qenë pjesë e mësimeve që ko pas kohë mbani. Po, do të thotë familja është një mbështetje ose rol, kush ka familja një tek një sportist në sportin e skijimit, për shkak që ka shpenzime të ulta dhe po ashtu edhe mbështetja emocionale, sidomos në gara, është e rëndësishme. Për këtë arsye do të thotë është siç e thekt edhe ju ka një rol të madh nëse ata e përkrohin.
për fat ne kemi garus mjaft të ri që do të thotë janë të aktivizuar, qysh nga mosha 5 vjeçare, 6 vjeçare që janë të regjistruar nëpër klube, dhe do të thotë unë i sugjeroj dhe i këshilloj gjithë prindërit që duajnë fëmijët e tyre me i fillu ose me marrë në sport skimit, është që me i inkuadru në klubet skimit. Për shkak që do të në vezhli ata i mësojnë teknikat shumë alet, edhe mësohen se si duhet. Do të thotë nuk e mësojmë mënyrën e gabuar me skiu, edhe më pasaj është më vështirë ato me zhbo. Po ashtu edhe çështja e sigurisë, do të thotë që se mësohet nga një trajner i licencuar që i kanë klubet e skimit, atëherë është shumë alet, do të thotë për me avancu shumë më shpejt, edhe me qenë gjithmonë të sigurt prind rehatshëm që do të thotë nuk ka ndodhur diçka ndonjë aksident. Edhe pse dihet që sporti i skimit është sport mjaft i rrezikshëm. Është, do të thotë, duhet shumë kujdes, por prapë është diçka që sportistët e marrin përsi për atë vullnet, do të thotë mbaz vullnetit edhe të kalojnë atë mundësi. Flasim pak edhe për klubet që të cilat veç na i përmendet që gjendën nëpër pjesë të ndryshme të Kosovës. Sa jeni të kënaqur me punën që po bëhet? Po besoj që çdo vend që ka të mira ka edhe ant të themi negative të punës që bëjnë. Po. Klubet do të thotë kanë një vështirësi të madhe. Ajo gjë reflektohet do të thotë qysh nga familja e një sportisti tek klubet, po ashtu edhe tek federata. Ne jemi të vetëdijshëm shumë për gjendjen e tyre dhe jemi duke u munduar që në bazë të trajnimeve të ndryshme, në bazë të mbështetjes së federatës me qenë që klubet me qenë më të organizuar në mënyrë që ta shfrytëzojnë kapacitetin e resurseve që na i kemi, po ashtu edhe mënyrën se si familjar do të thotë kyçen në për klubet e skin, pasi që është vështirë që një prind ta bindësh që një fëmijë i juaj do të ketë do të thotë ty pal ski për një disiplinë e cila secila po do të thotë kushton minimumi 500 euro. Kjo do të thotë e rrit një mënyrë është një pengesë kryesore për klubet. Do të thotë kjo është mui me thonë se probleme. Sa po e një të mbështetin këtë aspekt? Ne si federatë do të thëtë përveç mbulimeve që i bëjmë në për gara, do të thëtë për pjesëtarët e klubeve, ose do të thëtë atë që i përfshinë në kështë organizativ, për momentin nuk kemi mundësi që të imbështesim përshkak që kemi shumë aktivitetet të cilat ne si federatë i bëjmë, kështë që klubet mund me thejmë që 95% mbështetin plotësisht do të thotë me financat e tyre. Vetë financim. Do të thotë kjo e ka bërë një gjë që klubet me qenë vetëm ballafaqueshme me çështje financiare, për ndryshe do të thotë vullneti ekziston tek ta, puna e tyre kualitative ekziston, por vetëm duhet do të thotë mbështetje. Kemi pas fatin me pa edhe në teren. Selim, ju nuk mund është atë të ndihmoni financiarisht, por që nga ju që kam lexuar dhe kam kuptuar, federata ko pas kohe mban kurse, mban trajnime, si për mësues, si për refer, dhe po besoj që edhe antarë të këtyre klubeve që i përmendëm, janë pjesë gjithë këtyre aktiviteteve që organizoni, ko pas kohe. Po, do të thotë ashtu, ne si federatë, gjithë vetë kemi në kalendarën e garave dhe aktiviteteve, kemi një seminar, do të thotë që e organizojmë me për mësues, trener dhe refer. Vitin e kaluar kemi pas rastin që të organizojmë këtë në bashkëpunim me Federatën e Slovenisë, do të thotë një federatë që ka ecë shumë shpejt përpara në sportin e skimit, dhe një gjë që ne jemi duke e marrë si model, në mënyrë që edhe ne të ndjekim ata hapa dhe të përmirësohemi edhe në natë mënyrën si që kanë ecë ata. Këtë vit do të thotë e kemi në plan që në mars të organizohet një seminar, por kësa radhe du të akim bashkëpunim direkt me Federatën Ndërëmtare të skimit, për shkak që du të vitin e kaluar jemi pranu me drejtat flota në Federatën Ndërëmtare, dhe kjo na ka mundësu që ne të kemi bashkëpunime direkte edhe më atleta me Federatën Ndërëmtare. Dhe po du me mbet pikrisht të këto bashkëpunime që keni me federatat, përmendat të Slovenisë, qëfar me vendet rajonit, me vendet fëqinje, si po qëndronë, sa keni arritur që të shkëmbeni për voja ndërmjet vetës, pse po besoj që është një pikë po ashtu shumë e rëndësishme për zhvillimin e këtij sporti të ri. Do të thotë ne me vendet në rajon e paga shumë e ndojmë të njëjtën infrastrukturë dhe kështu po ashtu edhe resurse. Por ne kemi bashkëpunime më të thella, kemi në Federatën e Skive të Shqipërisë, me cilën do të thotë ne ndihmojmë në organizimin e garave, pasi që me modesti e them që ne jemi më përpara me sport skimin se ta, për shkak të resurseve, por ashtu për shkak edhe të vullnetit të punës që ne kemi. Por do të thotë kemi bashkëpunim edhe me Federatën e Malit të Zi dhe Maqedonisë, po ashtu do të thotë edhe në gara kur marrim pjesë do të jemi në bashkëpunim edhe me Federatën e Serbisë, do të thotë me Fqinë. Kemi pas një bashkëvizitim shumë të mirë edhe në kongresin që do të kemi pranuar me drejtat plota, edhe kështu që jemi duke munduar që gjithmonë në bashkëpunim me vendin rajon, po ashtu edhe me vendet më të zhvilluara në këtë sport të ecim përpara dhe me të vërtet të shpalosim atë se qka na kemi si sportistë ski. Përmendëm disa projekte, por ndërdoja që të flasim
pse jo në pika të shkurta pakës më konkretisht edhe për ato që na pret në 2019-ën. Prej gjenerata më të ulta deri tek gjeneratat e vjetra të cilët veç i përmendëm në fillim të takimit. Do thotë këtë periudhë ne mundohemi me shfrytëzu maksimalisht për shkak që edhe tash ndryshimet klimatike po bëjnë që sezona më qenë më e shkurtë, sidomos për vendet më të ulta. Po, do të ne fillojmë me garat në bas kalendarit që e kemë ne dhe mundohemi që me bashkëzhendu edhe me kalendarit garat ndërkombëtare. Për kategoritë e reja, kësaj radhe do të në shkurt është festivali olimpik për të ri që zhvillohet në Sarajevë dhe do të aty do të marrë mi pjesë ne me dy garuse femra të moshave U14 dhe U16. Do të kjo është një hap i drejt zhvillimit të kësaj kategorie, po ashtu edhe përgatitjes për daljen në kategori më tjetër ku do të kemë mundësi edhe pjesë marrë në gara ndërkombëtare të FIS-it. Thojmë fjala nxjerr fjalën, kështu që fakti që më përmendet dy femrat Kosovës që do të jenë pjesë e këtyre gara, bën të mendoj që ka ndryshuar shumë ajo çështja që për me si ju duhet veç me është, kujtune mbajt me në lagje, kur dilësha me s'ki më thëshin, masës është për ty kje fatë pune. Ka të shumë kje qasë? Po, është fakt, do thëtë ne në bosë të regjistrat që i kemë, do thëtë e kemi një prafërsisht një përqindje 60% është e sportivëzve meshkuj, 20% femra. Do të kemi një numër mjaftë knatshëm të do të në barazi gjinore. Kjo e bon do të një tregu si qartë se sporti është gjithë përfshirës, sporti i skimit dhe kështu që gjithë kush mundet më marrë në këtë sport, mjaftëm vetëm vullneti me pozit dashuria përbore. E po du me përfundu këtë biset pikrish me këta, me të mira që përfitan trupi jonë, organizmi jonë, mendja jonë, për derisa ne meremi me këtë loj sporti, që do doja në faktu ishte një loj mesajë për gjithë prinderit, për trite dhe treja që pse jo, të japim një mundësi këti sporti, cili ndoshta në shikim të parë mund të na duket shumë i rrezikshëm dhe ndoshta i pa mundur për të realizuar, por që me pak përkushtim, gjithë shka mund të bëhe. Po, është fakt, do të e para dhe me kryesore do të janë bjesht. Në momentin që të jenë bjesht, je shumë ma energjik, arjen e ki shumë atë pasër, se sa më Krishtinë, por do të është qashtja kryesore, do të është shëndeti një sportisti. Po ashtu do të ushtrimit kondicionale që bënë në bjesht edhe në fitness do të janë në koordinim. Kombinu. Po, do të në koordinim në mënyrën e zhvillim të një sportisti në sport një skime. Po ashtu do të edhe teknikat të cilat mësohen në skim e përgatisin një garus, do të dy gjinive, e përgatisin në mënyrë që ajë tjetë ma efektiv në mënyrën se si ajë skion, se si rëshet. Po ashtu edhe do të mënyrën e ekuilibrit, mënyrën e të mendu për kritik, do të se shpicia është mjaft e madhe, do të me mendu shumë shpejt, me i bo veprimet e shpejta, kjo gjitha ti letëson dhe ta mundëson. Nuk u gjanë me mendu da i se tjetër atë. Aty një gabim i vogël, do të me qita sekundes dhe është punë e kryme, do të ti i ashtegu. Selim, po të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë sot për ne, e di që keni shumë aktivitete, keni garat të cilat po ju presen, po i dëshirojmë shumë suksese dhe po shpresojmë që ky takim, kjo bisedë që patëm, të ndikoj sa do pak tek opinioni ynë që pse jo, ti hapi një mundësi këtij sporti. Faleminderit njëherë për ftesën dhe siç e thatë ju, më bëj do të thotë një apel tek gjithë prindërit që ti kuadrojnë fëmijët në sportskim, nuk do të thon vetëm ti jeni me klub, po të paktën të marrin një ushtrim të mirë, do të thotë nga një person i certifikuar në mënyrë që fëmijët e tyre të mësojnë. Po, drejt, sepse shumë e rëndësishme kjo pjesë. Po, fakt dhe në mënyrë që ata të inkuadrohen në sport dhe të largohen sa më shumë, do të thotë nga teknologjia që sot dhe ka kapur. Edhe nesër mos më thas dimës, ju se s'u ke dërguar. Ashtu, ashtu. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit.